si pyetje, tash është për gjithë panelin pyetja, a duhet neva të vazhdojmë ta mbrojmë këtë familje tradicionale, e cila në Kosovë, në bazë të statistikave para pandemis, ka qenë rreth 69% dhunë familje. Apo duhet të promovojmë më shumë një familje e cila ka më shumë dashuri. Për shembull, dy burra e adaptojnë një fëmijë. A duhet, ose dy gra, a ka një fëmi, ose një vetëm një grua, ose vetëm një burka, por më shumë të fokusohemi të dashnia e familjes, apo të fokusohemi që të arrujmë një familje ku burri, gruja dhe fëmijet, por s'ka lidhja, të fotografia, por s'ka lidhja, por s'ka lidhja, ka dhuna, apo jo. Shune duhet me thonë, Suzana, hajde të duhet. Se je tu, do me thonë ti tash, pre këtë shka e kithon tash, ti, familje normale, do me thonë burë, gra, me fëmit, ti je tu identifiku me dhuna. Po qësh, është me dhuna zuta? Ki drejt me qënta. Jo, nuk janë me dhuna. Unë s'po e kritikoj familjen vetëm dhe sa shari pyqen. Familja bure dhe gra me fëmit, ata janë me dhuna. Nësë janë, janë me dhuna. Nuk janë se të cilë familja me dhuna. Mos se boni to se për ma për ne jetu hek, a duhet të fokusohemi të dashuria apo të dhuna. Për shka këtë fjallit cili ti ki, edhe kretë feminista, jeni të ndikur në femra të ri. Zona pa 60%. Oshë gabim, sepse... Nu mă jo, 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 oș gabim. Jo, oș ti i keni mendim shumë rrezikshëm edhe e shpërnda. Oș rrezikshme. Vajza duhet, vajza duhet me martu, sepse një martesa normal me dashuri. Baza e shoqërisë, baza e shoqërisë, baza e shtetit. Edhe çure, jo, edhe çure, familia shqiptarëve edhe bosnjakëve është pastër. Jemi njëjtë. Ës pastër. Çfarë bën pa pastër? Pastër është, është pastër. Kemi dhuna, unë nuk kam thënë se ju nuk kemi dhuna. Kemi dhuna. Por na për shkak të dhunës na kemi bue dhe ligjit. E të nash, na tash jemi të provu me rrugë. Shumica e familjeve nuk funksionojnë si pas ligjeve. Jo, jo, nuk janë pasër. Shumica e familjeve nuk funksionojnë si pas ligjeve. Nuk janë pasër se të e qyre. A të sa e dhim shmosh kush do që na... Na për cilë ne vesonët edhe është homoseksual. A të sa e dhim shmosh... Çka i vitu disu ata duhet me pranu, po. Ama është duhet me pranu realitetin. Mi çujt po, jo, po është me pranu do realitetin. Cili realitet? Na nuk mund të ska të drejtë me tu. Na nuk mund të ne ju me break. Cili realitet? Cili realitet? Ne cili të break familjen e familjes. Nuk i shtet më. Ti jo bre, jo bre, se të va thot kjo. Nuk jeni familje, kjo lidhet me ndjenjen e brendshme. Familja është baza e shoqërisë. Nuk mund të më bë. S'mund të më qenë dy femra në familje. Sepse a din ti tash, ti tash je rreziku kret, sepse është zinxhiri. Jo, jo, nuk është jo. Hajt du burra janë tu jetu bashkë. Ata burra kanë martesa. Ata burra ndoshta nesër kanë dalje. Ata burra munden tash çuna sa jemi na modern, sa jemi na modern. Ky emision nuk është morit moravi zu sot në qoftë se rryma kishim plus plus minus minus. Po është plus edhe minus. Po familja konstruksion sociale, o jeton. Po çka godi ide? Po të krijuam me presidentin. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Vesh pak, zon. Vesh 30 sekunda. Për shembull, na tash jemi tu barazu, na jemi tu barazu, do të thon martesa me dhun, edhe martesa do të thon pa dhun. Kto është ai din, do të thon ti e tu dal tash tu në trafiku, edhe je tu dëgjuese çdo ditë ka ndeshje edhe vdekje. Edhe tash ti mos je tu vozit, a? Nuk je tu vozit, jo ti nesër je tu dhes veturën e ti është të vazhdu. Ai din se do të dëgjuese ti do të dëgjuese unë me barazu. Do të thon unë di se kemi kemi martesa me problem. Unë e di. Edhe shumë kam luftu kundër do. Edhe unë shpresoj se shumë shpejt na kena me rregullu ligjërisht, sepse këto na kemi punë. Ligjërisht. Ligjërisht. Edhe mos e ne atin kur është ligja shumë. Ai ka ligjë. Ne kemi raste personale, prandaj mos mundohemi të thonë se është personale. Ne grosë divorcuara problem. Këto është pyetje tjetër. Këto tradita e para prokë që të shkon këtu. Bullizëm. Bullizëm. Kjo tradita bosnjake në Shqipëri është shtëpisë, mos e fona kemi. Çfarë don? Avancu, a ke avancu fort? Çuna se ti as për traditë. Ti s'ke as për traditë. Po bullizim do ta hash. Mangësi në shoqërinë tonë. Po tu mangësi është shoqërinë tonë, të cilën është një zinxhir. Është një zinxhir që ti po e thu. Zinxhiri jon do të rregullu fëmijët kur shkojnë në shkollë. Jo vetë e bazia, do të thonë fëmijët rreth ka me thonë a ti ku i ki babi do ne ma vetë se ashtu se jemi në zinxhiri e zonës Duda Bale. Këtë tira e zonës Bale për traditën, për familjen, o realiteti është realiteti. Është çka mendon shumica. Është çka mendon realiteti. Realiteti. Po sa herë ti i ke dëgjuar për termin jetim tëna?
I shkon shpit të bot qaj për burën e vetë që kon shtrit. A, jo, ka posa. Që kjo kontradita? Shumë, që kjo kontradita? Shumë, jesë të banalizu. O, të na familja, a di femra të na kanë drejt, bre. O, drejt formale kanë. Drejt formale kanë. Drejt formale kanë. Adën, zonja Bale, do shme panur në gjo. Do të ajte këtu në emision, vjen prej naj shtetit tjetër. Jo, bre. Jo, një me vers paralel. Le, të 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 Jo, jo, nuk është 10%, bre, nuk është 10%. Nuk është 10%. Nuk është 10%. Ja, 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 Pse? Është diskriminuese. Pse s'ka nevojë më? Çu s'ka nevojë? Mund diskutoj për shëndet. Ne shëndet nuk e lënë as më shkum punë, as më shkum shkollë. Po çito është problemi brazo. Jo, kjo ka thotë më domethënë. Çito është problemi, s'ka marrë nevojë mund diskutoj ti. Ona, ona, do të bëjmë temë diskutimi. Me marr pjesë se ti që më do të bëjmë edhe nëse s'ka nonën ose nëse ka babën. Mund të shmukon çka dush ti në jetën tënde. Edhe mund të shmukon më mirë në botë, edhe mund të shmë pas gjithçka çka ti ke qef. Kështu që, që kjo që ato thonë zonja Duda Bale nuk bën me egzistu, sepse për kufizimin e lumëtërisë dhe suksesin një fëmije, nuk e përfshin vetëm dole bërë gjithë qysh. Jo, nuk ka, mundet më konë, se cili njeri mundet më konë një suksesë që. Nuk ka realitet. Oshë realiteti. Shë pos një kërkes për juve trijave, a mëne me dollë të ples para kamerës. Po mëre që shëtash, si ta kryna, veç të di marë vendimet edhe po deshëm. Hajde, okej. Duda, në mos deli se të mus po du me qërë. Jo, këtu në trija fash. Jo, jo, jo. Une nuk e lejo. Duda, une nuk e lejo. Po dhe se dollin këto, dollin me dhëndet. Duda, që dhe ju dy mas pari, dollin me dhëndet. Që dhe ju dy, më në që jena pak femra. Jo, që dollin këta dy. Jo, bre, jo, bre, shengel. Bespaçingë. Bespaçingë.